Edhe kështu, ama gjithë secili ka të mirën dhe të bukurinë e vet. Normal. Nuk kum tiçën. Unë nuk e gjikoj as edhe Robi, dhe kom thot kom ka njerëz që thonë, "Ah, mos dil me këtë se është njëri i keq." Ose jo, njerëz këçi. Jo, kjo s'ka shumë thon. Jo, mërë tamam puna vardhë çam momentin e njeh dikën. Unë mund të rastis një djalë, për shembull, mund të cilës super keq me mua ditën e parë. Ekstrem, po nuk e di unë se çka ka kaluar para ditës ose çka ka kaluar me femrën që është ndarë. Që sillet kështu me mua. Ma kupton, e ka gjithë secili arsyeën e vet. A pa të rrjet? Jo, ty bas në të. E që më të bëmë? S'po të rrjet, e? Shkëm rrana pak se kim... Ja, vesh mrrana s'ko në... Shumë mirë jam, kur më mirë zëmë gomë? Shkëm rrana pak? Njët, s'ko. Njët, s'po kam qaf më duk mrrana. Pse? Duk në tani, kur të buhme. Aha. Tranquila. Që shpo duket nga mbrëm që ka artë të tani? Super. Nice. Këtë jetë? Mm. Mirë? Shumë me bagaj. A mendoni se do mundën i trini gjatë këtu? Apo unë me loj? Unë e thejnë fond më e qaj. Me që vorët publiku. Në vorët publiku, në të më në kohë këtu. Edhe... Ama ju keni një gjë shumë mirë se keni ardhur tani, a? Se? Unë futën për javën e tetë, ju akum tani futën një për javën e parë. Për të një e kinë, ose nësë ju këna po ju. Po e shumë serios, pa flasë. Një me, se që shu prish televizuri, qa ditë si janë jesë. Kur s'na ka bo, më të ashtë? E di që shë shpunë, nuk është punë, e më ke papo s'më ke papo. Për? Unë jam e lodhër. Unë kam shumë ko brënda, a kupton. Edhe kam shumë ko e mbyllë të brënda, dhe kështë shumë me lodhëshme për mua, a kupton. Këtë po du me thë një, se... A mo, për të... Për dërisoj ke që të i që të dë publiku, të ki vullnet me ne më duket sigur ka marrë dje konkurent e për e të parë. Tani kur keni ardhur dhe juve, më duket komplet emocionet tjera dhe rejsi tjetër. Për zotër. Ma mira ma keshtë. Mirë, mirë. Qërja kërri për pje. Po më mirë. Ta ma puna. Shiko, nga një herë në mund që kam të tjavë, që futem në këtë të tjavë në këtë shpi, mua më vinë më interesant tani kur shof personajët rinë, zëtë të re, a kupton, fjallë të re, a kupton se do zdo, nuk është puna se neve nuk pëjmë abet ose kësho. Po të sikur të vjen pak më interesante, sikur të shprejsh me dikët tjetër, a kuptonë. Po da. Edhe mu vjen interesant, qështu, qështu. Një, një. A po doni nga i qaj ka më mili? Një, falim dhe. A po doni në skofë? A po doni në skofë? A po doni në skofë? Jo. Ti pak mran, atë që s'ni në skofë. Pashka. Që e po një. A po doni me ta qiti kafe? A po tani në skofë? Jo, s'kem cigare. Pa shkrejt në rrës. I thua jelë me di nësë si dhe për kërshnikon cigare. Oke.